Puna e parë që bëm kur morëm detyrën në bashkinë e Tiranës, ishte rregullimi i sahatit që kishte ngecur prej vitesh. Ne kishim një vizion për Tiranë. Donim një qytet për njerëzit, ku fëmijët rriten në parqe, në kënde lërash, në çerdhe, kopshte, edhe shkolla të reja. Kemi bërë shumë punë. Ka ende shumë punë për të bërë. Por ata që fjetën gjumë dhe nuk rregulluan dot asahatin, mund të vazhdojnë të flenë gjumë. Kurse ne do vazhdojmë punën.